Opozita ka përshkallëzuar reagimin kundër vendimeve të marra nga Këshilli Bashkiak mbrëmjen e 30 dhjetorit duke lajmëruar se do të kallëzojnë në prokurori kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Veliajn. Nga Selia e Partisë Demokratike, antari i Këshillit Bashkiak Fabian Topollaj ka numëruar vendimet që sipas tij motivojnë këtë padi. Vendimi i Erjon Veliajt për rritjen me 50 milion dollar të taksave vendore është i pavlefshëm, sepse është ndërmarr pa u dekretuar ende ndryshimi i ligjit nga Presidenti i Republikës për taksat dhe tarifat vendore. Për të njëjtën arsye, fakti që bazohet në një akt që ende nuk ka fuqi, është i pavlefshëm edhe buxheti 2016 i Bashkisë Tiranë. Sipas Partisë Demokratike, në shkeljet e ligjit është marrë edhe vendimi për rritjen e çmimit të biletës nga 30 në 40 lekë. Vendimi Veliajt marrë në mesnatë si një hajdut ordiner për të rritur çmimin e biletave për qytetarët është një tjetër afere pastër korruptive që do të çojë në xhepat e Veliajt dhe ortakëve të tij plot 6 milion dollar çdo vit. Edhe ky akt është i pavlefshëm, sepse ai ka kaluar në Këshillin Bashkiak pa respektuar procedurën dhe afatet ligjore. Por opozita nuk ka lëmë njanë edhe dhënien me koncesion të parkimit në zonën e parkut Rinia, duke sqaruar se ajo bazohet në ligjin e koncesioneve të vitit 2006 e jo të vitit 2013. Sipas Partisë Demokratike, për parkingun do të investohen 20 milion dollar e privati do të fitojë 500 milion dollar.